Zonja Beqiraj, në këtë krizë që po kalon vendi, në fakt ka ardhur edhe leximi nga ana juaj. Kritikat nuk mungojnë as për opozitën, por as për qeverin. Pse në këto moment ky qëndrim nga ana juaj? Që demokracia të funksionoj, demokracia duhet filloj brënda partisë. Që nga 25-a, gjithë demokracit moderne bazohen në demokracit partijake. Që ka do të thotë që ne votojmë partit politike për të nga drejtuar. Nëse nuk funksionon demokracia brënda partive politike, atëherë mekanizmi me të cilën ne duam të apërqojmë të demokraci në publik, apo në vend, si e menagjojmë atë, është e pa mundur. Gjithçka nisë nga vetja, sa demokratike është sot Partia Socialiste? Mendoj që ka nevojë për demokraci. Nuk ka demokraci në partitë tona, jo vetëm sepse ne nuk e kemi pasur shumë kulturën e demokracisë, çështje edhe kulture, por edhe për një fakt tjetër që ne nuk kemi arritur akoma të ngrënë mekanizmat e nevojshëm për të pasur demokraci. Sistemet tona në përgjithësi prodhojnë sultanate, pavarësisht nëse sot e drejton Partinë Socialiste zoti Edi Rama dhe nesër do ta drejtojë një emër tjetër. Atëherë cili është mekanizmi i demokracisë? Ekzekutivin e përcakton kryetari. Parlamentin, kush ulet legislativin e përcakton kryetari. A ka këtu brenda një sistem kontrollo dhe balanco? Kam përshtypjen se jo. Ka nisur kritikat e para lidhur edhe me qëndrimin tuaj. Një shprehje thot, kundërshtarin e ke përballë, por në krah ke armikun. Atëherë pse vendoset ju që të ishit përballë Edi Ramës dhe Partisë Socialiste në këtë situatë krize politike? Unë mendoj që kjo situatë krize politike ka nevojë për mendime ndryshe. Dy palët duhet reflektojnë në këtë vend. Pasi në 30 vjet të gjithë së bashku duhet të kemi arritur në përfundimin që nuk mund të zgjidhen krizat me mjete të vjetra, nëse secili rini instikamin e vet. Pra pa përgjegjshmërisë ekstreme do thoja unë, Partisë Demokratike. Por edhe mënyra le të themi arrogante deri diku që ka përdorur Partia Socialiste, sidomos me antimitigjet, sidomos me replikat nga brenda parlamentit, pra nga ata që janë jashtë parlamentit, më duken jo efektive. Për këtë arsye mendoj që Partia Socialiste ka një rast të artë për të treguar që është një forcë vërtet progresiste, një forcë që di të gjejë zgjidhje. Si mund të vijë zgjidhja sepse jemi mësuar? Duam një negociator gjithmonë, përfundoi në një marrëveshje që në të shumtën e rasteve nuk bëhen publike, edhe në fund kriza fillon të riciklohet sërish pas pak muajsh. Mendoj që zgjidhjet nuk do të na vinë nga ndërkombëtarët, sepse kemi 30 vjet që i shikojmë ndërkombëtarët të tjerë zakonisht shumë të impenjuar për të na gjetur zgjidhje, për të na ulur në tavolinë, por nëse të dy palët nuk kemi dëshirën, qoftë Partia Socialiste, qoftë opozita, për të urur në tavolinë dhe për të gjetur një zgjidhje përfundimtare të kësaj gjëje, pra të një besimi reciprok dhe të gjetjes së mjeteve që krijojnë besimin reciprok në demokraci, nuk ka ndërkombëtar që do na bindërmban. Ajo që unë mendoj është që ne duhet të ulemi të shikojmë jo vetëm kodin zgjedhor, por neve duhet të ulemi të krijojmë kohezionin e nevojshëm dhe mendimin ndryshe brenda llojit. Prandaj mendoj që fjala e Bushatit ishte brillante, jo vetëm për mesazhin, por për herë të parë ajo foltore, ose në të paktat raste që mbaj unë mend që ajo foltore është përdorur për të dhënë një fije shpresë, që nëse arsyeja do të drejtojë veprimet, qëndrimet, narrativat tona politike, absolutisht ne do të jemi në gjendje që ta gjejmë zgjidhjen. Mjafton që të ndryshojmë qasjen qarshi njëri tjetrit, por në të njëjtën kohë qarshi njëri tjetrit brenda llojit, por qarshi njëri tjetrit edhe në grupin politik. Me që jemi brenda llojit, kemi parë që një mendim ndryshe historikisht në Shqipëri, mendimi ndryshe është për zënë nga partia. Po. Sepse ne kemi akoma mentalitetin base të trashëguar edhe nga koha e komunizmit që o me ne o kundra nesh. Për gjitha të njerëzit që janë menduar në fakt të mbajnë vetën pozicionin e kokullurit, nuk po përdor fjalën servil, po të kokullurit, të cilët edhe pse mendojnë ndryshe mundohen ta
ta mbysin mendimin ndryshe brenda vetes tyre, sepse më shumë shikojnë se cilat do t'jenë konsekuencat personale. Një që ngrëzërin, mendon ndryshe, vepron ndryshe, quhet budallaj i cili është i vetmi që mund ta shajë mbretin ose mund t'i dalë kundër mbretit. Në një klim të tillë kur opozita është në rrugë, planin për nesër ende nuk e dim, dim vetëm një protestë 13 prillit. Qeveria në anën tjetër vijon me antimiqtingje, vijon sikur nuk po ndodhë asgjë. Sa shpres ka që të arrim në një marrëveshje që të ketë një gjatësi, dhe të fillojmë të krijojmë edhe institucione më të forta. Unë mendoj që është një kohë shumë e përshtatshme që të dy palët i vënë gishtin kokës dhe të ulen, të fillojnë të diskutojnë brenda grupimeve të tyre politike për të gjetur vërtet zgjidhje afatgjatë të këtij problemi që kemi sot. Kam frikë se kemi dështuar dhe do dështojmë me hapjen e negociatave. Kjo është frika ime. Përveç se ju bë thirrje të dy palëve të vënë gishtin kokës, zonja Beqira, ju ku do jeni? Në kuptimin që i druheni një largimi, do angazhoheni sërish në... Unë kam nga kusht të largohem. Edhe në qoftë se, le të themi, do të më përjashtojnë nga Partia Socialiste si antare thjesht, besoj nuk do të më përjashtojnë dot në atë qenit një qytetar i angazhuar. Kështu që unë besoj që sa më shumë zëra dhe jam e sigurt që Partia Socialiste nuk do ta bënte kurrë këtë gjë, sepse janë forcë progresiste dhe besoj që sa më shumë zëra të mendojnë ndryshe, aq më shumë vizion dhe përparim ka brenda një force politike. Sa më shumë skllever dhe servil të ketë brenda një force politike, aq më shumë armiq kanë krah.